Që thoni ju, ky është plazhi i Generalit. Sepse është i Generalit, thonë gjëra të ndryshme. Fabio, se i thoni Generalit? Pasi Generali në kohën që po ndërtohej porti i Sazanit, vinte këtu dhe bënte plazhin për shkak se është i vetmi plazh me rër dhe i këndshëm për të qëndruar. Italian, me siguri. Generali italian. Generali italian që gjente këtë. Shiko, mu më duket si deti kuqe, aq ngjyrë të kuqe ka marrë. Shiko. Shiko. Shiko sa e kuqe është. Si vjen. Se del kjo rëra e kuqe nga këto, nga shplarje e shkëmbinjve ranor. Kur vjen pranë detit, shplet dhe krijon këtë ngjyrë, pothuajse të kuqe. Ky është një plazh që më shumë i orientojmë ne turistat për të ardhur këtu, pasi nuk është ai plazhi standard. Ne do me thënë ju të skafeve. Po, ne të skafeve, sepse anjë kanë pa mundur sepse nuk ka mol. Kështu që detyrimisht kur na kërkojnë një plazh të veçantë, pasi gjithë Sazani është me shkëmbinj, ky është një plazh që dhe ne mund ta akostojmë fare kollaj. Dhe përveç asaj mund të shkojnë dhe është plazh i pastër. Për shkak se... Shisi është. Rrallë herë shkele nga këmë njeriu. Shiko detin, se nuk ka njerëz, prandaj shiko si është deti. Dhe është komplet e kuqe, shihje. Është si ishull. Dhe kjo është e bukur, është i thon plazhi fantazëm, por është plazhi Generalit, se herë duket e s'duket. Po, për shkak të zbaticave, ndonjëherë zgjerohet këtu, ndonjëherë shfaqet në gjitur, mbasa ati shkëmbit atje. Ne kishim fatin që ta vizitojmë në... E gjetëm sot. Po, e gjetëm sot, goxhat dhe të zjeruar. Dhe diçka keni bërë mirë që nuk keni lënë njerëzit të lënë plera këtu. Nuk pash asnjë plerë këtu, se unë jam bërë të kontrollore pa tërtie tani. Fabio, ç'është ajo gjëja atje? Ajo është një anije vogël e cila transportonte gur, është përdorur për ndërtimin e molit. Dhe në 97-ën kohën e eksodit e morën disa persona për të nisur në drejtim të Italisë, por udhëtimi i tyre ishte shumë i shkurtër, siç e shohim. Kaq u thua. Aq ishte. Çfarë nuk kanë bërë shqiptarët? I kanë përdorur të gjitha, i kanë shfrytzuar të gjitha që t'i ikin. Kam besimin e madh që do t'i përdorin të gjitha të vinë. Nuk e di, Fabio, unë jam naive shumë apo mua më duket sikur po ndryshon edhe ka ndryshuar në mënyrë të tillë që njerëzit tani po shikojnë vendin e tyre. Domethënë, unë vetë rija dikur në plazh. Tani nuk bën vaki, tani vi vetëm në det. Dhe kjo po ndodh me shumë shqiptarë të tjerë. Çështja është se vit mbas viti dhe ligjet fillojnë dhe lirohen, pasi ka qenë monatoriumi, shumë vllonjat nuk kanë qenë në Karaburun dhe jo më në Sazan. Dhe Sazani ka disa vite që është lejuar që të vizitohet nga turistat. Dhe avash po ngrihemi, po bëhemi tamam si në ato vendet jashtë shtetit, turizmi jon po bëhet tamam si në ishujt e Greqisë, mund të themi. Kështu që Fabio nga Vlora, edhe çunat e tjerë të Vlorës, nuk janë çunat e gomoneve që ju keni frikë. Janë çunat e gomoneve të turizmit. Kjo është e bukur, skafe, jate, gomone, gjitha të thjellin në Sazan, Karaburun. Dhe shumë shpejt, kur ti të vish në Vlorë, nuk do kesh asnjë arsye për të ndënjur tek lungomare të pish kafe, për shembull. Aty rrit ti e pasdite, po paraditën të gjitha shpenzoje këtu. Hajde edhe te plazhi Generalit. Ne jemi anije, bëja me dorë. Nëse jemi me skafë dhe me bark, po jemi me Fabion që e gjen te Bologna, siç e gjeta unë sot. Hajde dhe zhytu te plazhi Generalit. Gjithmonë nëse premtojmë që ta ruajmë kështu. Plazhi është premtim. Po bëre pis pastaj, ta dërgojmë në shtëpi gjobën. Erdhëm ke porti Sazanit, çuna gota mos bëni pak zhurmë. Vetëm sa të tregojmë në një gjë për portin e Sazanit. Gjë e parë që bëm një, shkuam tek plazhi Generalit, morëm edhe pak rër me vete, që s'ka për të mikur deri në Vlorë, aq e kuqe e imët e pastër ishte. Tani jemi këtu te vendi që do ma shpjegoj drejt tani, se unë është e bukur them, shumë e bukur kaq them unë. Po im shoh që di shumë gjëra të tjera më tepër dhe tregon. Atëherë, është gruaja një port i cili është më i vjetër se aty në Vlorë.
Po thumë, ka që vjetër e gruan ti? Jo, se fisi jo. Se kam dhe një komshi aty. Kam dhe një komshi aty. Mandi, ti e ke radhën pastaj, po e gjon thotim shoq? Nuk e gjysë era. Mirë, ta them pastaj. Po më shante. Okej, jo. Nuk të shava, thash thjesht që kemi të bëjmë me një ndër portet më të vjetra. Ai gocat e lagjës. Daton që në kohën e Romakëve, po në fakt historia e shkruar e tij fillon diku, le të themi, në shekullin e 20, ku ishte një port i cili u përdor shumë nga italianët. Në periudhën midis dy luftrave, pra mbas çlirimit të Vlorës, që ishte me luftën e Vlorës në 1920, italianët e mbajtën Sazanin, dhe unë do ju këshilloja që juve të shkonit te qyteti, le të themi, qyteti Sazanit, ku do gjeni disa lloje arkitekturash. Po kjo ke fjalën, qyteti është ai e lartë. Qyteti si, aty ku janë godinat, ku duken godinat. Po ato duken godinat. si godinat komunizmit, godinat e shkolla, pallate. Pikërisht. Ato janë arkitektura e tretë. Arkitektura e parë është arkitektura e italianëve që kishin bërë gazermat dhe le të themi shtëpitë e oficerëve dhe të komandantit të ishullit. Pastaj vjen arkitektura sovjetike, ku ishin oficerët sovjetik, sepse kjo ishte një bazë e përbashkët e traktatit Varshavës, dhe pastaj u morë në zotrim nga shqiptarët. Ato godinat që shikohen këtu janë godinat ku banonin oficerët shqiptarë. Kjo ka qenë një... Oficerët, familje, kishin shkolla, ishte gjithçka. Oficerët me familjet e tyre. Uji si vinte këtu dritan? Se për ujin ka pasur. Uji ka pasur shumë pak, dhe duke qenë se ishin të dislokuara rreth 5.000 forca ushtarake pa familjet e tyre, duhet që uji të vinte me cistern nga Vlora për të plotësuar nevojat e tyre. Atëherë, një ndër gjërat e veçanta të arkitekturës këtij vendi është porti, i cili është bërë në kohën e Mussolinit, është një ndër portet më të bukur, të cilin koha, ndërhyrjet, zgjerimi e kanë shkatruar, por është i bërë i gjithi me gur të gdhëndur. Të gjitha këto janë kohës Mussolinit. Janë të kohës Mussolinit, është një port shumë i veçantë. Mussolini e kishte për zëmër që të bënte një perl, le të themi, është vërtet ajo legjenda që ka qenë Mussolini në Sazan, ka blerë një vile e tij apo legjenda të gjitha. Ka blerë, nuk e kishte vetëm. Kishte gjithë Italinë, nuk kishte nevojë të blinte një vilë. Po gjithsesi kujdes, kërkojnë vilën që pëlqeu Mussolini. Dhe, por ju intereson që ta shikoni sepse është një qytet në vetvete, sidomos është i bukur, le të themi, për atë arkeologjinë ushtarake, sepse godinat janë mbuluar nga gjelbërimi, tunelet ushtarake janë degraduar. Do t'ju them vetëm kaq që këtu ka qenë një bazë me 5.000 ushtarak që pak a shumë i binte në rang divizioni. Ishte një brigad katërash silurus, ishte një brigad e artillerisë bregdetare, neve i filmuam pamjet ku ishin topat e artillerisë bregdetare. Ishte dhe një brigad këmbësorie të cilët vendoseshin për mbrojtjen e perimetrit të ishullit. Flasin gjithmonë për kohën dikur. Kjo tani, flasim për kohën e komunizmit. Kjo duket se anija e asaj kohe, Butrinti. Jo, kjo s'është asaj kohe, kjo është një anije e re ndërtuar nga shqiptarët, është momentalisht, domethënë baza nuk është militarizuar, kjo është një anije e rojës bregdetare shqiptare, ndërsa pamjet këtu tregon që baza ka qenë edhe një bazë për riparimin e anijeve. Ajo për shembull është një vinç që ngrinte anijet dhe i nxirrte në tokë në mënyrë që të riparoheshin në tokë, ose këta vinçat e tjerë. Deri vonë kanë qenë edhe karkasat e anijeve të vjetra që kishin dalë jashtë përdorimit, të cilën mbas rënies së komunizmit ishte e pamundur që t'i mbaje. Gjithsesi, në qoftë se do kishit kohë, unë do të rekomandoja edhe të dilit me këmbë, të bënit pak alpinizëm. Ne nuk do dalim me këmbë të bëjmë alpinizëm sot, se ne kemi një punë tjetër. Plus jemi dhe me shapka. Kjo është, duhet ish me atlete për të ardhur këtu, po ne jemi me shapka dhe do vemi në një plazh që gjuajmë peshk, kemi tjetër synim, po ju që do vini në Sazan, duhet patjetër të shkoni lart, por para se shkoni lart, duhet shkoni te plazhi. Fabio, shkojmë do tek plazhi pak fare sa për t'ju treguar plazhin e Sazanit, sepse kemi dëgjuar shumë këto kohë, e kanë marrë Sazanin. Rrugën për të ikur, e kemi rrugën për të ikur. Nuk është shumë mas plazh. Mbrapa, po këndej do ikim. Sa ta shikoj pak plazhin. Shumë mirë. Sa ta shikojmë pak, sepse është gjithë për ju. Vin anije, vin ja, këtu kishte një që ka ankoruar, vin laje në plazh, vin bëjnë xhiron deri tek shtëpiat. Është si film lart. Uroj që të jetë afër dita, po të jetë edhe e bukur dita që do e marrë dikush për ta kthyer në vendin e duhur. Jo, unë do të uroja, nuk doja që ta merrte njeriu, unë doja që ta administronte bashkia, të kishim udhëheqësi turistik, ku vlonjatët e bëjnë shumë mirë këtë punë dhe t'ju tregonte bukuritë e këtij ishulli, plazhe, por edhe le të themi arkeologjinë ushtarake,
sepse këto që për neve janë kuriozitete, vlonjatët i kanë jetuar edhe din t'i shpjegojnë edhe më bukur se si ka qenë jeta në këtë ishull. Janë ende gjallë oficerët që kanë shërbyer këtu, ushtarët që kanë shërbyer këtu dhe fëmijët e tyre të cilët sot drejtojnë edhe Vlorën. Janë Po, është Leli. Leli është rritur këtu në ishull për shkak Është rritur në ishull, histori shumë e bukur, po gjithsesi ti nuk e ça bën në ishull. Nuk e ça bën, vetëm ta shikosh dhe ti ikësh. Prandaj unë them që uroj që dikush ta marrë të mund të jepen licenca, Rudin. Unë mendoj që duhet të jepen licenca shumë të menduara për turizëm, në mënyrë që të bëhen hotele të vogla, që është krim që të zhduket kjo bimësi e cila është harlisur nga mosvënia dore e njeriut. Domethënë neve kemi një bimësi e cila ka një bukuri të jashtëzakonshme, bukuri të egër. Dhe do të isha i mendimin që të kishte hotele të vogla në dimensionin njerëzor, le të themi 1 deri në 2 kaqe, restorante ku mund të haje, dhe ajo do bënte pastaj që ti edhe të shëtisje nëpër ishull, sepse ishulli është i mbushur me tunele, me bunker, me depo ushtarake të cilat mund të eksplorohen me shumë duhet të knajsi. eksplorosh. E para dhe duhet se këtë bëjnë njerëzit, vinë nga anija, bëjnë pak plazh, shohin atë dhe ikin. Këtu ka shumë më shumë. Ti mund të rish një kohë të gjatë. Ka njerëz që vinë në ring këtu flenë për shembull me kampinge gjëra jo, ëh? Jo, fare. Në Sazan jo, vetëm në Karaburun bëjnë kampingje. Po çfarë ushtarake është kjo? Këtu ti s'ke ushtar. Ka, është momentalisht ke një repart ushtarak aty. Janë të bazuara 1 deri në 2 anije, jo, nuk të pengojnë. U hap në korrik si vjet? E di, prandaj po them, sa për ta treguar pak se këtë plazh si i Sazanit, apo më duket mua që është më i mirë se Karaburuni. Nuk e di, më pëlqen më shumë. Këtu duhet lahesh patjetër në plazhin e Sazanit kur të vish. Kështu që e bëjmë rrotullimin. Këtu është plazhi, jo? Kaq është plazhi këtu në Sazan. Një ndër plazhe, se ka plazhe të tjera ndaj pastaj. Ka edhe plazhe të tjera që. Janë të vogla, të cilët janë të arritshëm vetëm në rrugë detare, nuk janë në Okej. Këtu ndalon anije të sjellin edhe ti vjen. Të shpresojmë që nuk do ta shkatrojnë me hedhjet e plerave, sepse ambientalistët e Vlorës e kanë pasur shumë problem kohët e fundit, pikërisht hedhjen e mbeturinave nga vizitorët. Dhe shumë prej tyre është. E di si është deti këtu? E di si është deti këtu është ngjyra më e bukur e detit që mund të gjesh. Ja në këtë sekond, që kur dalin delfin tani, se çka më i parandjen. Çuna, ku dalin delfinët? Këtu apo? Ku mo? Aty ku po rrinim ne, ke gomoni ashtu. Po xhirua që jo? Ui, pas kanë ardhur delfinët, ne i prisim vend tjetër. Tani dhe si kanë durës delfinët. Ne po kërkonim, po hiç ku diun sa kanë pas në qef delfinët sot. Edhe delfin gjen këtu, të gjitha i gjen. Nuk e lam dot, u vonuam na humbën delfinët. Ne tani e lëm Sazanin për pak edhe nisemi për Karaburun. Kjo është rruga që bëjnë kryesisht anijet. Shiko, këtë po bëjmë ne sot. Këtë që mund të bësh çdo njëri prej jush kur vjen në Vlorë. Vjen në Vlorë, shkon te Bologna, atje ku hipa unë. Merr një skaf, merr një anije, pret Kemi biletën skafe të gjitha për mësa, ndaj 6 veta deri në 20 veta marrin. Po ke frikë nga Covidi, je me vetëm një familje 5 veta, për ndryshe po nuk e frikë me maskë, një anije të madhe nga të gjitha, se më shkel këmbën Po pra boll me Covidin. Po çfarë bëj unë tani, unë aty kam mendje. Po le unë se kanë mendje fare. Mirë, okay. Sido që ta kesh, hajde në Vlorë. Merre një anije, një skaf, një gomoni, çfarë duash, edhe ndalesën e parë këtu, në Sazan. Pastaj shko në Karaburun, na ndiq. Me një skafistët vlonjat. Janë çunat më të zotë dhe do shojnë në vende që juve nuk i keni parë. Edhe ju kthejmë prap, kjo është e rëndësishme. Dhe ju kthejmë prap, edhe në Itali u çojnë po i paguat mirë. Janë të zotë. Jo, sa ka trotën, Jo, edhe aty të çojnë në Komovi, jemi një herë për plazh. Janë domethënë të zotë din vende të mrekullueshme të cilat nuk ju çon dot anija, sepse është e madhe dhe nuk kanë kohë. Me çfarë të doni me këtë doni? Rrugës për Karaburun, vazhdojmë. Ecim çuna. Jemi një motorve.
ku jemi këtu? Këtu jemi te kepi i gjuzës. Këtu jemi te kepi i gjuzës. Këtu do peshkoni. Maja e Karaburunit. Sa është thellësia këtu? Ku do futesh ti? Këtu ku jemi është 30 metra, po ta afrohemi edhe pak në paret. Është më pak, fillon me 10 metra dhe pastaj zbret gradualisht 15, 20. Është fondali është shkëmbor dhe me balkone. Ka në çdo metra ka disa balkone, pastaj zbret dhe këtu ku jemi ne dhe po të spostohemi pak më në thellësi, shkon dhe 60-80 metra. Vini herë tjera që peshkoni këtu? Patjetër. Kjo quhet peshkim. Çfarë quhet kjo gjë që bën ju? Atëherë, kjo emrin në anglisht e ka spearfishing, është peshkim në apnea, domethënë duke mbajtur frymën. Si ti s'futesh me bombula tani? Jo, absolutisht jo. Me Po pra, bombula s'po kërkoja bombula. është ndaluar me ligj të peshkosh me bombula. Aha. Sepse hyn ke gjuetit e palishme zhvatse, sepse normalisht që quhet sport dhe sport ekstrem ti duhet t'i japësh mundësi peshkut që edhe ai ta ketë një mundësi për të shpëtuar, ndërsa me bombula ti shkon direkt në Ku do shpëtoj ai ne pa drek sot? Drekën do mundohemi ta sigurojmë. Nuk shpëton dot ti. Dhe ti do zhytesh tani duke mbajtur frymën? Duke mbajtur frymën. Po kjo është e pabesueshme. Gati 30 metra duke mbajtur frymën. Atëherë në këto kuota, Sa i palladhit kaç? Hidhesh nga i palladhit kaç duke mbajtur frymën. në këto kuota neve operojmë gjithmonë gjueti dyshe, pasi është shumë e rrezikshme dhe njëri nga ne rrin në sipërfaqe dhe mbi qyr, madje në italisht quhet dhe si ëngjëll që të vëzhgon nga sipër. Dhe momentin që del njëri, pastaj rekuperon, merr veten, pushon dhe mbi këqyr shokun tjetër që zhytet bën zhytjen e radhës. Kështu alternohesh dhe gjua në thellësi. Ndërsa në cektir në pak metra mund të gjuash edhe vetë. Shiko, Mandi, se un po mburem shumë, do ham, mund të ndodhë edhe që ju nuk hap me peshk, ë? Normale që ndodh, tani gjuhet, prandaj quhet gjuheti. Po të kishim marrë në i pajdaqe atër. Të ishim brenda në Karaburun. Ne do ta provojmë gjithë. Si thuhet? Fat të mbar, si thuhet atyre që? Qëllofsh. Qëllofsh, po ju të keni pushk, kështu që Po jo, nuk e gjetshi. Qëllofshi. Ne do vazhdojmë të lutemi. Me gojë Ne hapur. lutuni dhe neve do mundohemi të sigurojmë drekën për sot. E, po vinë më duket e kanë gjetur, ju betohem. Më duken shumë jo të buzëqeshur të tyre. Po që po vinë. Pa me peshk, pa peshk, po bigati video njëra. Ue, qa bëhet shumë. Më doli fjala, më qa goje pas kam pasur, më. Ka për koko kështu në shpyre dhe nuk jesh në pas një fryme dhe nuk shpyre. Shoki vetëm bishti. Nuk kemi peshk, do me thënë. Po kishit pasur atë gëxhabari, po ta kishit zjerur. Po ai ka ngelur atje? Është shumë i madh dhe ka hyrë në guf, po e kemi ka hyrë koka nga pjesa që nuk mund t'ja kapim dot. Se po nuk e kape në kokë atë nuk e nxjerr dot. Ai është brenda tani, është shehur. Ai është brenda aty, bashkë me shtizat. Detyrohemi do vim jo sot, por mbas edhe sugjes herë ta marrim si që
Mandi sa eci sot, ë? Nuk patëm fat sot. Me thënë, u munduam pak, po nuk koha që e limituar. Kushtet e detit nuk ishin në favorin tonë, se Po kishin... ky deti duket sikur e shikon, poshtë. Ja, kjo është, këtu kur e shikon duket fundi zakonisht. Aha. Shef peshit, poshtë, shef gurët, shef peshit. Në këtë largësi që jemi në një fondal që mund të jetë diku te 20 metra. Në këtë pjesë të Karabrunit duket fundi i detit. Duket transparenca e ujit. Sot ujrat janë të trubullta poshtë. Po pse qa nga era? Nga korrentet. Era është fry nga jugu në veri, kurse korrentet janë nga veriu në jug. Me thënë janë në të kundërt të njëra tjetrës, edhe trubullojnë fondalin më shumë. Në sipërfaqe mund jetë i pastër, po t'i afrohemi pak më shumë bregut, duket në 10 metra. Ka shikueshmëri. Kur kalon në 10 metra, pastaj bëhet trubullir, bëhet si mjegu, është si të ecësh në mjegull pa. Tu munduam se këtu është zonë që unë zakonisht peshkoj shumë peshk. Vjen në këtë zonë Vjen në peshkosh. këtë zonë, vi pothuajse për ditë edhe Çka ka rufjo? ka rufjo, saragua, ndonjë sinagride. Ta janë peshqit që unë zakonisht Kështu peshkoj. në këtë mënyrë, ë? Jam i orientuar te rufjotet e sinagridja në pjesë. Qa bën tjetër? Qa bën tjetër? Qa do të thonë tjetër zhytës në Vlorë? Po, të jesh zhytës në Vlorë, po tani flas për veten time, se ka i kategori zhytësas. Unë i kam dedikuar jetën këtij sporti. Është natyrisht është sport ekstrem, do shumë kujdes, se gjithmonë flasim për një gjë e tij, në apnea, që do të thotë pa frymë. Ku e mësove? Si e mësove? Po, unë e kam mësuar, me thënë, lindur në det në Vlorë, kam pas pasion që i vogël këtë. Kam jetuar për pak kohë në Itali, pak fare me fjalë, 25 vjet edhe atje kam, si thua, kam shtyr të pasion në nivele pak më të larta, kam bërë kurse. Kur erdhe nga Italia? Nga Italia kam 3 vjet që jam kthyer në Vlorë. Në Itali këtë bëje? Ku ishe? Ku Në jeton? Itali jo, në Itali bëja gjë tjetër, punoja si gjithë emigrantët e tjerë në profesione të ndryshme, kam punuar në kuzhinë, kam punuar edhe në ndërtim. Po, gjithmonë me pasionin e detit, kështu që frekuentoja pishinën 2 herë në javë, bëra gjitha kurset që i përkasin këtij sporti. Edhe pastaj duke jetuar në një qytet si Bologna që në një kraj kam 100 km deti, në anën tjetër e kam 150. Qa bën tani? Unë tani kryesisht merrem me peshkim në New York, bëj guida turistike për njerëzit që kanë qejf të shikojnë Karabrunin pjesën e mbasme, plazhet ato më të rezervuara, më intime. Po si shoqëron? Me se i shoqëron? Me gomone? Me gomone. Me gomone. Pastaj për shembull njerëz që duan të zhyten me ty? Njerëz që duan të zhyten me mua, është mirë që të bëjnë diçka, një kurs paraprak ose si me thënë, një informacion, të japim të paktën një informacion bazë, se gjithmonë mbetet sport i rrezikshëm. Po mund të bëhet snorkeling, një që i bie të shikosh me mas nga sipërfaqja, po që të bësh zhytje, Po e bëjnë këtë gjë. po e bëjnë natyrisht, e bëjnë. Vinë njerëz kanë filluar, kanë ndryshuar tani, ikin nga të ndënjurit, turizmit të ndënjurit edhe i bëjnë këtë gjëra? Tani këto guida turistike këto vitet e fundit kanë marrë një zhvillim shumë të madh, e arritur. Vlora ka çfarë nga tregon? viti në vit diferencën. Këto mjetet si kjo këtu që kemi tani apo dhe të tjera janë shtuar shumë. Njerëzit preferojnë të bëjnë këto guida turistike mbas Karabrunit, brenda Karabrunit, në Sazani, në Sazanit. Gjiri Vlorës ka çfarë tregon, domethënë. Gjiri i Vlorës është shumë i bukur. Është Është pasuri. një nga perlat e Mesdheut. Jo e thënë nga mua, se jam vllonjat, po edhe miqtë e mi italianë, mua më vinë vazhdimisht grupe italianësh që merren me këtë sportin tim edhe u pëlqen të bëjnë peshkim, janë instruktor apnee, si më thënë. Edhe kur vinë këtu kanë ngelur të magnitur. Edhe nga Brindisi që kemi përballë më vinë në shoqëri. Dhe çfarë thon për gjirin e Vlorës? Që është nga gjiri, është me thënë gjiri i Vlorës dhe ka dishu i Karabrunit është unik po jo në detin këtu, po në gjithë Europën. Jo vetëm në Adriatik apo në Jon, po në gjithë Europën. Se është gjiri i Vlorës, si thon ata, është shumë i bukur, shumë i bukur. Nuk ekziston një gjiri i tillë. Por ç'a ka Po që? nuk ekziston se është shumë i mbrojtur, është i mbrojtur nga juga. Kur fryn juga është shumë i mbrojtur. Ata me këtë ne shikojnë nga pikpamja se arrin të peshkojnë gjithmonë këtu. Se më duan detin e qetë, kur është jug, peshkojnë nga brenda, kur është veri dalin ka mbrojtje që mund të peshkosh gjithmonë. Deti është gjithmonë i qetë, si më thonë, edhe kur ka jug, edhe kur ka veri. Kështu që ke bërë mirë që e kthyer. Po. Nuk jam përpishmën, si më thonë. Sepse ke tani pasionin tënd dhe ke dhe punë. Pas një gjysmëjete, si më thonë në Itali, u ktheva dhe pasioni për deti nuk, me thënë është si ajri që u marr deti, më mungon. Po të rri 2-3 ditë pa vajtë në det, fillon më stresi rritet, niveli stresit. Po në dimër si ja bën? Futem në dimër, rregullisht. Edhe në dimër? Dimër bear. Me këtë veshje janë në dimër? Janë pak më të trash ato të dimrit se me thënë në bazë të temperaturave të ujit. Me këtë veshje themon ato se është oll kjo. Kjo është tani. Kjo është 3 mm në pjesët që janë që ne vuajmë më pak ftohtin, që janë artet me fjalë. Këmbët edhe krahat është 3 mm. Në pjesën e trupit të bustit është 5 mm se bërdi më shumë këtu.
Edhe kështu që është pak me trashtë. Edhe këto pastaj variojnë në bazë të temperaturave të ujit. Tani që uji është 26-27 gradë, më futemi me këto. Kur bie temperatura e ujit në 20 gradë, vesh 5 mm shim për shembull. Po kjo Kur bie në 15 gradë, vesh 7 mm kështu me radhë. si ta vëm për drek sot. Si ta bëjmë për drek, ne. Tani pas Kjo dhe $1 milion, si japim për drek. tani Ne kishim premtuar që drekën do ta siguronim ne, po. Nuk është fare, kështu që Gjuetia kështu e ka, kur e do me se s'bën. Kapiten Fabio, ku do shkojmë? Ne tani do afrohemi pranë Gjirit të Shëmjanit. Në Karaburun mund të shkosh e të larë gjithë ditën, po në perëndim të diellit, në një prej perëndimeve më të bukura të Vlorës, që nuk është ky sot, ka dhe më të bukura, kur perëndon dielli në Sazan, mund të larësh vetëm në plazhin e vjetër të Vlorës. Ky është plazhi i fëmijërisë sime, po nuk e dua vetëm se është e tillë. E dua edhe pse është plazhi i të ardhmes të Vlorës. Plazhi i resorteve të ardhshme. Mot kur të vini, vitin tjetër gjithashtu, nuk e keni idenë. Janë të huaj dhe ndyshet e para, janë të huaj që e kuptojnë. Këtë vit, plazhi i Vlorës ka pasur të huaj polak, bielorus, italian, plot. Një i tillë është edhe këtu, do ta takojmë pas pak. Ka mbledhur plot italian si ai. Janë ata të parat që vinë, e gjejnë një vend, sepse ata e dinë që duhet vesh në vende ku e shijon ti dhe nuk shkon të çojnë të tjerat. I tillë është plazhi i vjetër, i tillë është ky deti me disa brigje, bregu parë, bregu dytë, bregu tretë, i plazhit vjetër. Jam e sigurt që do më besoni kur të vi. Të vjen Rufjoi, ta ka pastruar Armando, ta ka qëruar, ka bërë foto gjithë plazhit, të ka bërë spritz aperol Paolo. Ma lo sai Paolo che tu fai il spritz aperol più buono, ma più buono di tutta la Vallona, Tirana, che ne so io. Bën spritz aperol më të mirë në Vlorë, edhe në Tiranë bashkë. Paolo është milanez dhe jeton në plazhin e vjetër Vlorë, tek Minimal. Pse che quatur minimal? Minimal perché è l'essenziale della vita. Il minimalismo è una filosofia artistica, è una filosofia di vita, per cui tutto viene riportato all'essenziale. Non c'è più lo sfronzolo, non c'è più il di più. Ma l'hai visto che ti ho fatto la domanda in albanese? Però tu mi hai capito e sei risposto. Bravo Paolo del tuo albanese. Shumpaka. Më pëlqen thotë, e kam qenë minimal barin tim, sepse kjo është thelbi i jetës, qenit minimal. Kjo është në fakt thelbi i plazhit vjetër të Vlorës, thelbi i plazheve të bukura, thelbi i gjërave të rëndësishme, thelbi i gjërave afër natyrës, thelbi i gjërave që shijojmë. Pak peshk, pak verë, në këtë rast është spritz aperol, edhe ku ka më bukur. Ne si po e bëjmë tani, si milanez, po e bëjmë peshkun apo si vlonjat? Ne po bëjmë si vlonjat. Milano nuk besoj se e bën njëri cenja alla griglia. Alla griglia. Si e bëjnë në Milano? Milano penso che lo fanno al forno, sfilettata. Ah, il couscous. E perciò C'è tu qualcuno che fa il couscous. Couscous con il pesce. Di cernia, sì, sì, molto con buono. questo tipo di pesce. Con la cernia si fa a Lampedusa
al ristorante I Gemelli dove hanno questa specialità. Nuk ka qef më të madh dhe nuk ka Milano. Më të bukur se sa një peshk në zgar, në plazh, në rërën e plazhit të vjetër. Kështu që ci dispiace Paolo, perché se facciamo tutti il pesce così, allora nessuno viene al ristorante. Ma non è un problema, bisogna farlo un po' così, un po' la gente viene al ristorante, è bello avere gente attorno e fare vita, fare socializzazione e stare bene con le persone. I them Paulos që nëse do ta bënin gjithë peshkun kështu, nëse do i ftonin të gatonin në këtë mënyrë, atëherë nuk do vinin në restorant. Thotë, nuk ka problem. Pak kështu e pak në restorant, e rëndësishme është të jetosh, e rëndësishme është të socializohesh, e rëndësishme është të bësh sa gjëra të bukura. Ma perché hai scelto Valona? Perché Valona per me è la capitale del mondo. Armando, dëgjove? Addirittura. Sì, Valona. Vlora është kryeqyteti i botës, thot një milanez. Sì, Vlora è la capitale del mondo perché in pochi chilometri ha tutto. Ha la montagna, ha il mare, ha il mare con la spiaggia di sabbia, ha la sabbia con la laguna, ha le saline, ha il mare caraibico di Dermi. Il mare caraibico di Dermi. Ha ragione. E shikoni çka ka qyteti në pak kilometra i ka të gjitha. Kjo është parajsa, thot Paolo. I ka shumë gjëra, në pak kilometra nuk mund t'i ketë një qytet kaq shumë. Prandaj ka zgjedhur Vlorën, që është kryeqytet i botës. Por edhe Armando ka një histori të ngjashme. Armando e ka lënë Italinë, ku ishte sa vjetit? 25 vjet. 25 vjet, edhe erdhi në Vlorë. Ha lasciato l'Italia lui. 25 anni, però è tornato a casa sua, Valona. Fatto bene. Sì, che bërë È mirë. stata una scelta esclusiva per il mare. Një zgjedhje ekskluzive, una scelta esclusiva per mare, një zgjedhje ekskluzive për detin. Erdhi sepse i mungonte deti. Lash shumë gjëra atje, lash jetën komode, punën e sigurt, rrogën mujore të sigurt, jetën e qetë. Shumë gjëra që këtu mungojnë. Vetëm se kisha mungesën e detit. Deti për mua është si ajri që marr frymë. Pa deti nuk mund të jetoj. Lui ha lasciato tutto, dice, però non può vivere senza il mare. Ma tu cosa hai lasciato a Milano, Paolo? Io ho lasciato nulla se non degli affetti, la moglie, i figli, ma comunque vengono qua a trovarmi, li vedo, vado io a trovarli, li vedo. Per cui niente, cioè io ho tutto, ho minimal, l'essenziale della vita, per cui sto bene. Ka lënë gruan dhe fëmijët të cilët vinë këtu, kështu që s'kam lënë asgjë, thot. Ka këtu minimalen, esencialen e jetës. Kjo është ajo që ka zgjedhur Paolo dhe kjo është ajo që unë juftoj të zgjidhni. Esenca e gjërave. Esenca e Se Paolo ka dhe koktelet. Hajde Paolo, hajde. Vetëm ti provoni. Po. Po ti nga mbive. Unë ja kështu rastisht, miru pafshim. Ja. Kjo është ajo që ndodh kur ti vjen për pak. Gjen shumë. Gëzuar. Auguri.